Aksioni policesk i Edi Ramës do të kthehej patjetër në gjuetisht rigash dhe kështu ka ndodhur. Sot jemi para një rasti të pastër të lënçimit që po i bëhet qytetarit Bujar Brovina, i cili prej 72 orësh mbahet në arrest burgu pas një provë ligjore. Edi Rama e paraqiti në publik si trofe, si rastin e abuzimit me energjinë, por ekspertët që kanë bërë kontrollin në banesën e tij nuk kanë konstatuar asnjë shkelje. Është gjetur humbje në rrjet në një përqindje të papërfillshme. Ja ku është procesverbali i mbajtur prej tyre, as vjedhje, as lidhje e paligjshme. Por Brovina përfundon në qeli dhe sot del para gjykatës, e cila gjendet çdo minutë nën presionin e Edi Ramës për të mos zbatuar ligjin, por trillet dhe vijen e tij politike. Rasti i Brovinës është shembull i instalimit shtetit policor që nuk merr parasysh provat dhe ligjin, por vepron sipas porosieve të shefit madh. Nëse sot ka ardhur dita që të veprohet bazuar mbi dyshime dhe fjalë, atëherë lind pyetja: pse policia nuk arreston shtetasin Edi Rama, për të cilin ka dhëna që kanë dalë edhe në media se vjedh energjinë në sarajet e tij në Surrel? Partia Demokratike qëndron e vendosur në zbatimin e ligjit, por i bëjmë thirrje drejtësisë dhe gjykatës të respektojë vetëm ligjin, kushtetutën dhe drejtat e njerëzit. Drejtësia duhet ngrihet sot më shumë se kurrë në rolin e garantit përballë represionit policor të Edi Ramës.